dhe industria në tërësi. Sektori, le të themi, ndërtimi mbetet pastaj. Gjerë, ndërtimi po lulzon sepse është i lidhur me atë faktorin X që ti e përmende me të drejtë që çon në një farë mënyrë dhe që nuk shpjegon dot që pse po forcohet moneda jon vend, se po një vend nuk mund të zhvillohet, nuk mund të vazhdojë në infinit me ndërtimin. Nuk ka logjikë ekonomike në çdo vend të botës. Mund të pyesni kë ekonomisë. Po, dakor jam, po ndërtimi nuk hyn. Mund të vazhdojë të rritet çmimi për metër katror i ndërtimit kur domethënë të dhënat e censurit të thonë që janë me 10 mijëra shtëpi bosh dhe ne vazhdojmë të ndërtojmë 100 mijëra të tjera. Po i blejnë të huajt, po kush janë këta të huaj që po vinë në Shqipëri kaq shumë, domethënë dhe s'po mbarojnë që të përballojnë këtë, le të themi, këtë ofertë kaq të madhe që ka realiteti shqiptar. Ndërkohë që popullsia po të reduktohet në mënyrë të vazhdueshme. Pjesa sidoz zgjidhet problemi i plakjes së shpejtë të popullsisë. Nuk shikon ndonjë masë konkrete në këtë aspekt. Pra janë një sër problematikash që të çojnë të mendosh që nuk po mendohet për ekonomi dhe për buxheti i 2025-s. Nuk është një projekt buxhet që mendon për mirëqenien e qytetarëve apo mendon se si do jetë ekonomia në të ardhme. Nuk ka asnjë masë konkrete që të thotë që fokusi jon do jetë ky sektor. Fokusi jon do jetë, le të themi, rritja mirëqenies. Fokusi jon do jetë zhvillimi ekonomik. Do kemi rritje përmendin të gjithë, po sigurisht në një vend i varfër si Shqipëria, domethënë që jemi nëse do ecim me ritmet aktuale me 3-4% rritje në vit për të arritur mesatarin e BE-s ku ne aspirojmë, të flasim që do bëhemi gati për 2030-ën, po një ndër tregusit për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian janë dhe të ardhurat për frymë, domethënë që të arrijnë sa 50% e mesatarit të BE-s. Aktualisht të ardhurat për frymë në konstante, domethënë me GDP konstante. Në raport me prodhimin, në raport me mesatarin e të ardhurat për frymë të Bashkimit Evropian, jemi gati 34% me 5, duhet të arrijmë te 50%. Me 4% që kemi rritjen ekonomike aktuale, do na duhet 35-40 vjet për të arritur atë nivel. Do shta mund të arrijë shumë shpejt, nëse do vazhdojë akoma shpopullimi i Shqipërisë dhe do reduktohet numri i popullsisë, normalisht mund të arrijmë dhe më shpejt se sa pas 30 apo 40 vjetësh, po kjo që po do të thonë, të dhënat makroekonomike tregojnë që ne pretendojmë që do bëhemi pjesë e BE-s në 2030, por kur vjen fjala pastaj tek interpretimi ekonomik apo te interpretimi disa treguesve që tregojnë në një farë mënyrë dhe mirëqenien e qytetarëve apo të ardhurat për frymë të qytetarëve, kjo gjë nuk po ndodh. Mungon edhe vizioni se si do të shkojmë deri aty. Mungon pikërisht vizioni, nuk kemi domethënë vizion. Vizioni është thjesht që ne na duhet të marrim dhe një mandat tjetër qeveritar, sepse në aparencë të gjitha deklaratat, domethënë që më ka rastisur të ndjekë këtë periudhë kohë që po diskutohet për projekt buxhetin në Shqipëri. Ne do zgjidhim problemin e pensionit, do zgjidhim problemin e mirëqenies, do zgjidhim këtë problem atë problem, po të gjitha këto do ndodhin pas 2025. Domethënë praktikisht u duhet edhe një mandat tjetër, domethënë nuk mjaftuan 12 vjet të zgjidhin problematikat e pensionit, të zgjidhin problemin e zhvillimit ekonomik, të zgjidhin problemin e valës së tretë migratore, që është një ndër valët më të mëdha migratore të Shqipërisë. Në çdo vend të zhvilluar sot në botë apo në çdo vend që ka qenë i varfër në të kaluar, një lloj si Shqipëria ka pas valë migratore, siç kishim ne ato të viteve 90, siç kishim ato të viteve 2000, por që një valë të tretë migratore që ka nisur që nga 2013 dhe nuk po mbaron akoma, këtë nuk e kanë kaluar vendet e tjera. Dhe kjo është vërtet absurditeti i Shqipërisë, siç është absurditet edhe pjesa e pensionit. Sot pensioni minimal është sa 1/4 e rrogës minimale, ndërkohë që në kohën e diktaturës, do të them mund të thuhet me plot goja, në kohën e qoftë largut, pensioni minimal ishte gati sa 60% e pagës mesatare. Sot e kemi rreth 25%. Këtu kupton, me thënë se sa të mëdha ndipe.